Nëse dëshiron që vërtet t'i ndihmosh të tjerët, atyre duhet t'i shesësh. E mi shiko se mu më vjen turp që ti marrë lek të tjerëve edhe. No, është mendësia e gabuar. Pse, sepse e vetëm mënyrë se ti mund të ndihmosh tjerët është që shesësh atyre. Ky është një ligj që neve kemi në biznes, sepse neve duam që të ndihmojmë njerëzit. Për shumë, unë të programi im duaj që të ndihmojmë njerëzit. Por, neve jemi në një sistem financiar që paguajmë atë që vlerësojmë. Edhe në qovë se nuk e paguajmë, nuk e vlerësojmë. Në qovë se e paguajmë, e vlerësojmë. Atëhere, në qovë se unë duaj të ndihmojmë njerëzit, e më qiko, ajde të programi im, sepse këtë programi im ty do të ndihmoj që të ullësh orë të punës, të bësh më produktiv, më eficient në punë, por edhe të fitosh më tepër. Unë nuk mund ta bëj dot falas, pse? Sepse jo vetëm që ka kosto etj etj, por ti nuk e vlerëson. Edhe nëse ti nuk e vlerëson, unë nuk mund të ndihmoj dot, sepse ti nuk do angazhohesh për këtë gjë. Është një taj gjë nëse ti ke një ilaç magjik që është unë për këtë programi tim i themi ilaç magjik. Edhe më pëlqen ta quaj titull sepse këtë ma kanë induktuar klientët e mi, edhe klientët tonë kjo është tamam formulë ideale për sukses, edhe është tamam si një ilaç magjik që ti e pije dhe funksionon. Por merren në rastin fizik, sakt fare. Merren një ilaç që është kundra le të themi uljes tensionit zjakut. Okej? Okay? Ky ilaç është shumë i mirë. E vetme mënyrë se si ti mundet që ti ndihmosh njerëzit që mos kenë probleme me tensionin gjak, është që ty shesësh ilaçin. E ti thua, shiko, merre këtë ilaçin se ky është i mirë për uljen e tensionit në gjak. Po, pse si ai e pa lek? Po kjo ka kosto. Una do ta blej këtë, a do ta blej nga kompania? Po kjo kompania, pse si e kompania pa lek? Po nëse kjo kompania do e pa lek, ka një 50.000 veta aty që punojnë për ta shpik këtë ilaçin, shkencëtarët më të mëdhenj të botës, a kanë njerëz që punsohen te ky lloj biznesi i prodhimit të këtij ilaçi për transportin, për marketingun, për çdo gjë tjetër, për ambalazhin edhe për çdo gjë që biznesi ka. Atëherë çfarë do bëjnë këto falës? Qoftë këto falës, atëherë nuk të kanë prioritet këtë punë për të çërbyer ti. Nëse këta punojnë falas, do të thotë që këta nuk e kanë prioritet që ky ilaçi i uljes së tensionit të gjakut, pra, nuk e di se termi dur apo jo, po besoj se po. Është shumë i rëndësishëm për ty edhe nuk impenjohen për ta zhvilluar më tej këtë program. Nuk impenjohen më tej për ta zhvilluar këtë lloj ndihmësi që këta i japin organizmit në trup. Atëherë, a mund të themi neve që shiko, jepja falas ilaçin e zemrës ti të uljes së tensionit në gjak sepse kjo është një industri koti? Jo, janë 50.000 vera që punojnë aty në gjithë botën. Edhe në qëse kjo do jepe se falas, atere kjo nuk do financohesht, nga kush do financohet, nuk po flas për financat, jo i paguan shteti, rimbursimet, mosu keq kuptoni të kjo pjesë. Por flas që në qoftë se ti nuk i shet klientit, produktin tënd, ti nuk e ndihmon atë. Në closer, neve mësojmë diçka shumë të rëndësishme që ka të bëjë me pjesën e mënyrës se si neve i ndihmojmë klientit. Neve nuk i mushim me një klienti, hej, lutem bleje. Hej, të lutem bleje programin tim. Hej, të lutem. No. Neve i me trajnu që gjëja parë që bëjmë është i diskualifikojmë njerëz. Dhe i themi, shiko, a të bëm punë apo jo? Për shembull, imagjino, ti duke shitur ke një biznes për lodra, për fëmijët. Edhe merre. Ti diskualifikoj e pyetja, ka fëmijë apo jo? Nëse s'ka fëmijë, çfarë vazhdon të këtë mohabet? E njëjta gjë është edhe programi im, po është e njëjta gjë edhe për produktin tënd. Në qoftë se ti apo e keni dëgjuar shpesh atë shprehjen mish vegetarianëve, mos jep mish vegetarian. Okej? Okay? Pra ti çfarë bën i diskualifikon një heqje, kush është vegetarian apo jo dhe pastaj nuk e mbani mend. Atëherë, është një shprehje që thotë mos i jep mish, mos i shit mish vegetarianëve. Pse? Se ata janë vegetarian. Okej? Okay? Më falni për shembullin, se mbase dikush tjetër mund të ofendohet ose mund duket i frustruar, falni për shembullin, por më duhet ta sqaroj në terma më të thjeshtë që të kuptohet. Unë nuk mund të shes dot një personi që nuk ka nevojë për programin tim, e ti them merre me zor, edhe
të jem krenar dhe ta bind atë se un jam i mençëm, se un ndihmoj njerëzit që të kenë më tepër rezultate, se un ndihmoj më shumë njerëzit që ata të jenë më shumë të lumtur, të kenë kohë më tepër për familjen, nuk mund ta bëj dot këtë. Pse s'mund ta bëj dot? Sepse nuk e di a e bëj dot apo jo. Atë gjë e parë që un i diskualifikoj edhe them, shiko, kjo nuk është për ty. Vjen keq. Kur ai fillon edhe imprinjohet edhe bëhet, atëherë mbase mund të jetë për atë person. Ti nuk mund t'i shesësh dot personit, nuk mund ta ndihmosh dot personin, vetëm duke i lënë atij të kuptojë që ai shikose, no, ti e ndihmon vetëm duke i shitur. Imagjino produktin tënd, çfarë do lloj produkti që ti shet nëse vërtet mendon që i bën punë, paralelizoje, ngjite, bëje atë lidhjen, asocimin, me këtë ilaçin e tensionit. Nuk jam i fushës, por ditët tem që tensioni është një ndër problematikat më të mëdhaja për moshën e prindërve tanë që kanë probleme gjakun edhe që mund të shkaktojë vdekje. Atëra, do t'i ndihmosh njerëzit që mos vdesin, a do t'i ndihmosh ato miqtë tu, familjen tënde që mos të, po, atëherë ti duhet të shesësh ilaçin. Duhet të shesësh ilaçin në mënyrë që ti ndihmosh ata që mos të vdesin, që mos të kenë probleme me tensionin. Ja. Do thosh ti ka ilaçe të tjera. Okej. Okej. Pa problem. Nëse ka të tjera, okej. Edhe unë këtë them. Nëse ti nuk të pëlqej unë si konsulent biznesi, s'ka problem. Shko te tjetër, shumë mirë. Jepi shko te tjetër. E rëndësishme është që të kuptosh që unë dua të ndihmoj, dua të shërbej, por nuk të ndihmoj dot, nuk të shërbej dot nëse nuk të shes dot. Pse? Sepse kështu është sistemi jon financiar që neve çdo gjë është me pagesë. Dhe nuk mund të detyrosh dot një staf të madh që neve kemi në punë, të rinë punojnë pa lekë, edhe që unë ta jap shërbimin pa lekë sepse ndryshe nuk të ofroj dot shërbimin e duhur në cilësinë e duhur. Gjithë qëllimi im është këtu që ti të bësh një krahasim të produktit tënd me ilaçin e zemrës. Do t'i ndihmosh njerëzit? Po, duhet t'i shesësh, duhet t'i bësh që të kuptojnë që ky ilaç duhet bler. Edhe duhet ta përdorin këtë ilaç, edhe duhet të shesësh sepse është vetëm mënyrë se si këta mund të mos kenë probleme me shëndetin. Në këtë lloj forme, ti nuk mund t'i ndihmosh dot ndryshe. Në qoftë se ata nuk të blejnë ty, pra ti nuk ju shet atyre, ki kujdes, sepse ti nuk po i ndihmon ata. Ata nuk e din vlerën ilaçit tënd, ata nuk e vlerësojnë ilaçin tënd që ky është ai që po më ndihmon mu për të ushëru, apo për të mos pas probleme me zemrën, atëherë po bën një deal të gabuar. Kështu që fiksoje mirë në mendje dhe mos ki frikë se kam pas shumë raste, kështu që, hej, më vjen zor me i shit tash këti, me i shit këti. Që se të vjen zor me i shit, nga se vjen kjo pjesa, të vjen zor. Të vjen zor se ke frikë, ke turp, po, më vjen turp, po. Pse e ke turp? Mos është kjo një gjë që nuk i duhet? Jo, i duhet pa tjetër se është kjo. Po në qëse i duhet pa tjetër, jepja. Në qëse si duhet, po, turp të vim, mos ja shit, sepse nuk i duhet. A i s'ka fëmi, ti i thua, do t'jap lodra fëmijës, a do t'jap lodra fëmijës. Për qëmë se ka fëmi, edhe ti mendojnë që ke lodra fëmijës, shumë e mirë për edukimin e fëmijës, shitja. Shitja, sepse do t'a ndihmosh atë. Do t'a ndihmosh atë që a i të përmirësoj jetën. Në qoftë se vini njëri diçka, edhe në base mund t'a mbani dhe shëndim, kushtë të dojë mund t'a mbaj shëndim, po. Njerëzit blejnë për të ndryshuar jetën, për të ndryshuar mënyrën e jetesës. Në qoftë se produkti apo shërbimi jot nuk i ndryshon jetën, nuk ja përmirëson jetën atyre, mos ja shit, nuk bën, ndonjë industri merr një industri tjetër. Në qoftë se ti vërtet beson që kjo ja ndryshon jetën, më fal, ja përmirëson jetën, ja çon në një nivel më të mirë, patjetër që ndihmoj ata. Shiti sepse ata ndryshe nuk do ta kuptojnë apo nuk do ta vlerësojnë produktin tënd.